kush po sulmohet sot? Se duhet t'i jap një indikacion. Fema, në na po sulmohet. Jo, jo vetëm aq. Jo, jo. Çfarë është surrogacia? Surrogacia është femrat që bardja, dalin, bardja e embrionit jashtë trupit tonë, valla. Po pra, dalin ato janë embrionet e tjetrës që dalin do ofrohen të mbajnë një fëmijë prin çift që s'mund të bëj fëmijë ose që do të ketë fëmijë. Atëherë pse është çift homoseksuale? Jo, jo, pse është e pamundur që ta realizojnë siç duan? Është e pamundur ta realizojnë sepse vetë femra në gjithësinë e saj, duke pasur frekuencën e mëmësisë dhe të dhimbshurisë, ti ishte instiktua nëpërmjet surrogacisë. Ata duan ta bëjnë në laboratore. Do të thonë është shumë e bukur që ato, sepse ka logjik. Domethënë ti ndjen 9 muajt e barkut, që rri kordoni umbilikal dhe placenta jo, të tash. Jo, është energjia zgjuar. Ure, i ke parë një video, më fal, ti bëj pyetje të dyve. Transmeton traumat, nëna. Si e dëgjon? Dakor, po ke parë të video me mitra që prodhojnë fëmijë? Po, më ka shokuar. Po, ajo, për atë po flas, sepse nuk është një laborator i tillë, do prodhohen shumë të tilla. Unë dua të them këtë. Do vrasin emocionet. Jo, jo, unë dua të them këtë, dakor, ju nxirrni pretendimin që po ndihmoni gruan që nuk lind. Kush është ajo që e ndalon një grua që të ketë fëmijë? Ti thua kjo është kamuflazhe. Kjo është ideja që atëherë ka qenë një kushërir dikur, e linte për këtë çiftin dhe kishte gjurmë fëmia. Fëmia merrte gji nga kjo nëna që e ka lindur se nuk i shkulej me një kontrat anonim, me një kontrat tregtie. Domethënë ky fëmijë që nuk komunikon me nënën, sepse janë nëna që pinë alkol, se thotë do ta hequn atë. Po. E ka me lek, e shes. Po akpus në vizmall. E kupton konceptin e jashtë logjike, jashtë njerëzore. Del fëmia nga barku duke pi bidon. Çfarë merri? Jo, jo, një sekond. Problemi është se si e reklamojnë këta që po ndihmojmë kaq gra, po këto gra që nuk lindin që u rrit numri. Kush i çoi për të mos lindur? Çfarë po implementohet? Pra pse nuk lindin grat? Nuk lindin grat, sepse fitoria e drejtës votës, një sekund se kam logjikët, është analizë. Është analizin ka nisur që në vitet 70-60. Amerika është vetëm të vendet fundit që i ka barazuar mashkullin me femrën në drejta. Po. Edhe në thelbi, di çfarë është ta? Po. Ta burrërojmë edhe gruan. Pikërisht. Ta taksojmë. Dhe pastaj feminilizohet dhe mashkulli dhe kështu. Vllata, e njëjta gjë ka ndodhur me individin socialist në 60-të, 70-të këtu. Traktoristja e parë, femra që veshin pantallona. Edhe u bë buje, po bëhemi burra. Nuk bësh dot burr. Dgjoj. Nuk bësh dot burr. Jo, nuk jemi kundër asaj që gruaja të punoj, të zhvillohet, të jetë. Jo, po them si ka nisur zona filla. Pra, duke të dhënë atë paktin që folëm neve. Po, po është evil. Pra, është djallëzore. Është evil. Sepse nuk është një hapësirë e pastër që ti jep gruas. Si ajo hapësira që unë e kam vetë marrë. Domethënë domina e ka krijuar hapësirën. Unë mendoj se ju jeni më superiorë se sa neve, edhe që në partenës, që në fillim. Domethënë natyralisht femra është më superiore se sa mashkulli. Ta thash atë fjalinë e bukur për pjesën kush është bukuria e kësaj bote. Po. Bukuria e kësaj bote flitej që është lexuar në një plag guri që është dhimbja e saj zemre, që zemra që ndjeu dhimbje dhe fali. Por jo. Bukuria thot mashkulli. Po. Më e madhe e kësaj bote që unë duhet të mbroj, dhe ta hedh fuqinë. Bukurinë më të madhe kam parë kur nëna lindi fëmijën dhe nëna e mbronte fëmijën dhe nëna e ushqente fëmijën. Dhe mashkulli tha që unë do ta mbroj këtë grua që mbron këtë fëmijë. Pra bukuria më e madhe është mëmësia. Ideja është këtu që krijimi i jetës. Në lloj forme. Dhe vazhdimësia. Ideja është këtu. Këtu është shkatërruar institucione. Filozofikisht, cili institucion? Institucioni i dashurisë, vëlla. Dhe i familjes. Është institucion, dashuria i përmban gjithë. Sot ke seks pa dashuri, vëlla. Nuk kemi kundër, po bëjmë si kishtar dashje, brek të hekurit ata. Neve po flasim dashuria, se bëjmë edhe vetë seks, nuk është se s'bëjmë, a kupton? Por ideja është që nuk mund ta bësh dot mekanikisht, vëlla. Ti hap 100 euro, hajde këtu. Tjetër pra pun shkojnë në farmaci marr kukull. Edhe kurse edhe lek. Shiko. E dyta, është kthyer familja, kush do ta mbaj fëmijën? Dadut. E treta, nuk është dashuria në çift 50-50, vëlla. Është në shumatorin e gjithë jetës tuaj duhet të jetë e ndarë proporcionalisht 50-50. Po jo çdo ditë 50-50, sepse nëse unë mendosen time, e shoh që ajo ka një periudhë ngarkuar, do ta plotësoj unë 80%, vëlla. Po diskutohet. Petalet që të ecin është çështë ekuilibri. E dyta, nuk duhet zën kush do ta bëj bukën. Ora në fund ditës, neve burrat,
Ne kemi dashuri kur ham nga duart e nënës fëmijëve, gruas tate e gjitha me radhë. E ke vënë re tendencën që kanë për të nxjerr defektet në media, për të nxjerr defektet e familjes, po nëse familja do ishte perfekte, makinacioni i përpjekjes njerëzore do shuhej. Pra makinacioni i përpjekjes së njeriu është për të bërë diçka më mirë. Ora mos Zoti na ka lënë imperfekt për të gjetur të rjetën perfeksionin? Jo, të përfituar. Kjo është të punosh dhe të jetosh për ta, dhe çfarë duhet të jetosh? Ti duhet të jetosh hidhërimin, dështimin, triumfin, lumturinë. Pra, sepse ky është njeriu në fund të fundit. Janë shumë hallkat makinacionit për të jetuar ne. Dhe që tishte perfekte familja, ne do kishim ngrirë. Do të thënë, pjesa e këtyre që nxjerrin pretendimet që ja babai, po ka njerëz me probleme mendore, ka dhe baballar që duan të përdhunojnë vajzat, absolutisht, po do dënohen. Largo Zoti. Jo, do të kanë raste preashtemore, nuk janë. Po, mënyra se si zmadhon kjo media e bler. Sikur ndodhin pafundësisht për kemi, mos tash hani media, ne kemi pushtetin e katërt, të lutem. Kemi një media që bën mua që është e blerë, që nuk ka turp që bën mua që është e blerë. Po censurosh këtu. Jo, më jo. Tregoj pra. Po jo, më po bëje pak me takt. Po tregoj. Ftu e pa takt, ti se rregullojm taktin rrugës. Po do pak takt më gjëja. Bëj sikur më për popullin tënd, mëse nuk ja vën dot sheshit, po se të ka votuar ky popull. Ta ka dhënë ai këtë karrike. Po e keni idenë historia Antonetës, a dikush është? E ke gabim. Ai dikush është historia Antonetës? Jo. Ftu e ta dëgjon. Historia Antonetës, nuk e di kush është? Jo. Hante rrush kur populli vuante për buk, derisa populli vetë mori zvarre për ta djegur në tur të drurë. Maria Antuaneta. Po. A di kush është? Pra fuqia e popullit, e dini se kush është? Fuqia e popullit, po. Unë jam populliste. A ka humbur kjo fuqi ndërinë sot, kjo fuqi e popullit, apo është ekzistente? Po, jo, populli ka një problem. Popullit nuk i mungon leku që thotë jemi bërë të varfër. Popullit po i mungon procesin vendimarrje, kush? Logjika. Trurin aty e kanë ato si organ. Por është logjika që është deaktivizuar. Unë për shumë.